Mbrojtja ka një plan mjaft të mirë të saj dhe më në fund po i shohim dëshmitarët e mbrojtjes, të cilët do të mbrojnë atë që ne sot e gëzojmë, lirinë tonë, pasi që në të kaluarën dimë çfarë dëshmitarë kemi parë në të kaluarën nga prokuroria dhe niveli i dëshmitarëve që i kemi tash tregon për pastërtinë e luftës tonë, tregon për lirinë tonë dhe se një gjë të tillë nuk mund ta njollosë asnjë e ashtuquajtur gjykatë speciale. Canaj. Jo, në fakt, në qoftë se ne e shohim për shembull dëshmitarët e mbrojtjes dhe i krahasojmë me dëshmitarët e prokurorisë, cilët dilnin aty edhe dëshmonin se si dikush i ka hup një mëzat, si dikujna i kanë dhonë, ka pas edhe asi që i ka thonë, mu më kanë bo sehira.